Leximi i Ungjillit shajt sipas Mateut. Pas të shtunës në të zbardhur të dritës, të ditës së parë të javës, shkuan Maria Magdalene dhe Maria tjetër për të parë varrin. Kur që, ra një tërmet i madh, sepse Angjëlli i Zotit, zbriti nga qielli, u afrua, rrokulli sigurin dhe ul mbi të. Fytyra e tij ishte por si vetëtima, e petku i tij i bardh por si bora. Rojtarët prej frikës e tij u dridhën dhe u bën si të ishin të vdekur. Atëherë Angjëlli u tha grave, ju mos u tremni, e di se kërkoni Jezusin e kryqëzuar. Ai nuk është këtu, unë gjallë si kur se tha. Eja një shikoni vendin ku që vën, e pastaj nëzitoni të shkoni e tregoni nxënësve të ti, unë gjallë së vdekuri dhe ja, po shkon para jush në Galile, atje do të shihni, ja, ju tregova. Ato me njëherë u larguan nga varri me frikë e njëherësh me gëzim të madhë, shkuan me nxitim të lajmërojnë nxënësve të ti, dhe ja, u doli Jezusi për para e u tha, ju falem. Ato u afruan, e morën gryk dhe adhuruan. Atëherë Jezusi tha, mos keni frikë, shkoni e lajmëroni vëllezërit e mi të shkojnë në Galile, atje do të më shohin. Fjala e Zotit.